Gjëna bre, kanë qef me pak me jetu. Edhe koha mirë. Edhe koha mirë, pak me pas eksperienca atje. Çfarë fobie keni, shpejt? Jo, veç pun, pun, pun. Po. Qysh e ka dole më, një njeri. Prit trakla Lutin. Më erdhën vetë me jap intervistë, faleminderit shumë. Nga ju kemi djem? Prej Prishtinës. Prishtinës, a, okej. Kena e farë pyetje kështu të lezetshme. Çfarë fobie ki, nëse ki fobie? Dikush tha pi lartësisë, dikush tha me mjet pa pare, dikush tha gjithçka. Naturës në bëndi shkofit. Komplet vetë. Me met komplet vetë, a? Okej, më pëlqej. Në Barcelonën. Prej ujrave të thella. Ujrave të thella, okej. Faleminderit shumë. A ki sfidu veten najherë kështu në ujra të thella? Ka njëherë. Okej, ti a ki sfidu veten në najtë vetë? Jo, halo. Inshallah ju ka lënë, që Ka lënë mirë. Kevin, faleminderit edhe ty.